Aktivistët e Partisë Shqipëria Bëhet janë përplasur pak momente më parë me efektivët e policisë së Tiranës, pasi këta të fundit zbarkuan pranë kryeministrisë me qëllimin për të larguar çadrat e kampingut që aktivistët kishin vendosur përgjatë trotuarit të bulevardit. Situata nisi të tensionohej që në momentet e para, pasi sipas aktivistëve, prania e policisë përbënte një ndërhyrje të panevojshme ndaj një proteste paqësore. Siç duket edhe nga pamjet e drejtpërdrejta, protestuesit e kësaj force politike, e cila drejtohet nga Adriatik Lapaj, kishin vendosur prej mbrëmjes së djeshme disa karige dhe mjete simbolike proteste. Sot, ata vendosën të ngrinin edhe çadra kampingu, me synimin për të qëndruar për një kohë të pacaktuar përballë institucionit të kryeministrisë. Shtimi i çadrave u duk se u konsiderua nga policia si tejkalim i hapësirës së lejuar, çka solli edhe ndërhyrjen e menjëhershme të efektivëve. Disa minuta më vonë, në vendngjarje mbërriti një nga komandantët e policisë së Tiranës i shoqëruar nga disa efektiv të rendit. Teksa situata po bëhej gjithnjë më e nxehtë, në terren mbërriti edhe grupi i shqiponjave, çka tregoi se tensioni mund të përshkallëzohej më tej. Prezenca e tyre solli reagime të forta nga aktivistët, të cilët e panë këtë si një përpjekje për t'i frikësuar dhe shpërndar. Në momentin ku një prej çadrave të kampingut u mbyll me forcë nga efektivët dhe u fut në makinën e policisë, situata shpërtheu. Aktivistët dhe policët nisën të shtyheshin, të debatonin me tone të larta dhe të kundërshtonin hapur veprimet e njëri-tjetrit. Disa prej protestuesve u përpoqën të ndalonin largimin e çadrës, duke quar në disa sekonda përplasje fizike. Kryetari i partisë Adriatik Lapaj shihej në pamje duke u përpjekur t'u shpjegonte efektivëve pozicionin e aktivistëve dhe të drejtën e tyre kushtetuese për të protestuar. Ai kërkoi që të mos përdorej forcë dhe që situata të menaxhohej me qetësi. Mirëpo, kur tensionet arritën kulmin, Lapaj ndërhyri në mënyrë aktive për të qetësuar gjakrat, duke u bërë thirrje të dyja palëve të shmangin konfliktin dhe të ruajnë qetësinë. Pas disa minutash përplasje, ai pranoi të tërhiqte përkohësisht protestuesit një hap pas, në mënyrë që situata të mos degradonte në një incident më të rënd.